Unë kam ba grevorie tre herë në burg. Herën e dytë, nën ditë. Kur nuk na ka prek me dorë komanda pse bashim grevorie. Për kundrazi, na luteshin ndërprit një greven e uris, mos e damtoni trupin të uj. Partia Demokratike na ka rrahun në greven e uris të datës 5 gusht 1994 në të gjitha degët e shoqatave ku kemi ba grevorie. Edhe pse greva uris nuk kishte karakter politik, ajo kishte karakter ordi, ashtu, taman, ekonomik. Dhe kërkoshim që Sali Berisha në kryet të, në pozicionin e presidentit, ai të mante premtimet që na pa dhanë.